Me sa duket, pastrimi i liçenit të Firzës është vënë në rrugën e zgjidhjes. Prej 21 majit të këtij viti, në Kukës kanë mbërritur një anije teknologjike destinuar për pastrimin e mbetjeve në sipërfaqet ujore, fal një projekti të Këshillit të Qarkut të Kukës, Biodrini, e të financuar nga Bashkimi Evropian. Anija ka nisur operacionet e pastrimit në pjesën më të ndotur të liçenit, në Gruk Derdhin e Lumit Luma. Kapiteni i anijes tregon se këtë punë e kryen prej 5 vitesh në disa shtete të Evropës. Qëse ti ka vëçësinë ato këto zëra, rajon mbledh mbetje të ndruese në sipërfaqen e tij, më pas ngarkesa shkarkohet në një kamionçin të bashkisë. Ai u transporton mbetjet në pikën e grumbullimit, ku diferencohen. Anija ka ardhur në Shqipëri nga Gjermania, është e kompanisë gjermane Evryoe dhe ekuipazhi i anijes është nga Slovakia. Pastrimi i liçenit do të zgjasë rreth 5 javë. Bashkia Kuksit është mbështetës e këtij projekti, duke vënë në dispozicion mjete fuqi punëtore. Si ditën e parë deri tani jemi duke i bërë 5 deri 6 rrugë akoma, sepse i kemi akoma zonën në kontroll. Tani është ngadalësim, sepse sasia e mbeturinave që kemi tërheq na zgjat pak procesi për me mbush anijen, por gjithçka po shkon shumë mirë. Pas grumbullimit, mbetjet transportohen dhe ndahen në mbetje të ricikluashme dhe mbetje që dërgohen në vend depozitim. Por gjatë pastrimit ka vështirësi nga prezenca e madhe e shkurëve, të cilat aktualisht janë në ujë. Ndodhja e liçenit të Firzës është kthyer problematik shqetësuese prej vitesh. Sipërfaqja e tij dhe vija liçenore mbushen me mbetje në të gjitha rastet kur niveli i ujit rritet ose bie.